A e dinit se Vellau, i cili rrohu Teuta Selimin, dikur ishte i martuar me këtë këngëtare të famshme shqiptare. Ka bërë buj lojmin e media për një ngjarje të ndodhur javën e kaluar. Ishte Teuta Selimi, ajo e cila e kishte paditur fillimisht bashkëshortin e saj për dhunë dhe me pas edhe Vellaun. Pasi kishte bërë padin ndaj bashkëshortit, duket se kjo gjë e ka acaruar Vellaun e saj, i cili edhe ushtroi dhunë ndaj këngëtares. Agron Selimi është mjaft i njohur në vendin tonë, jo vetëm si Vellau i Teuta Selimit. Ai, vite më parë, ishte i martuar me këngëtaren Jehuna Sopi. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.